Unë jam përshkues i kuvendit. Dhe unë kam marrë 5 vite. 5 vite do të thonë ka vazhduar ky plan derisa bëm. Dhe 5 vite në zyra të BT-s. Ka ai s'kan dalë kurrë as derën. Veç Bekem lexohet lutem. Lexohet. A është në rregull plani zhvillimor? Labiroti s'ka çossim plani zhvillimor dhe nuk ka as informat, por labiroti është i mbaruar për me fol. Po? I kemi brek 3 pika. Ngota është. Veç plani zhvillimor. Unë nuk jam ekspert me marrë për këtë pikat. Ose ka bo... Ose ka... Unë jam të folë politikisht. Ose që është bo prej UBT-s, me kontrol dhe me marrëveshje që ka bo Sokuli, me UBT-n, jo me të nderim që është e kërkën ligji. Është ka debatet publike, që kam qenë shumicën e debatet publike si kryesues kuvendi. Me militantët të nëvë, bravo Sokol. Edhe... Të debatet, s'ke bo pjesë të dëgjojmë të dim që është organizuar, se të tregoj edhe që është organizuar në të debatet, mësë për marat. S'ki be nevojë për të regu, veç dëgja. Të debatet, unë asen se djesë që ka posin dresë ka ndonë. Labilotin që 20 djesë se kemë po, mësë go, do po problemi. Veç pak, s'ke boti kur gjohë. Po veç pak. Përveç që ke që PDK në vend 3-4 tashe? Dhe PDK në të bën të ke që vend 3. Unë e kumë që PDK? Te ke që. Te ke që në vend 4, tash të jenë vend 4. Te ke që PDK në kur te e bëmë së gëllalitën edhe e ke mujtë PDK. Unë e kumon? Te. 2013. A jam konë, unë asem konë, se s'pedi. A thua që jam konë, unë asem konë. Zotë Visimit, lutem të dëgjojmë. Plani zhvillimor komunal e ka votu Aleonca, një këshilltari konvent. Plani zhvillimor komunal e ka votu gjysë e vëvës. Ja, 2. Gjysë e vëvës. Plani zhvillimor e kanë votu të kekë. 6 ju. Do më thonë, atër që se kanë votu të vëvës kanë abstenu, asë se kanë kondër. Plani zhvillimor komunal, momentin që s'ka pos kondër, asë nivojt nuk e ka pos kondër kuvendit komunal. Antarët e kuvendit komunal janë antarët e vendit komunal. Janë politik, nuk janë profesional. Plani zhvillimor ka nështë plot vrejtje, që edhe unë kam plot vrejtje. Edhe ka plot vrejtje. Une begi mire di plani zhvillimor komunal. Plani zhvillimor komunal i jep hapësirë njerëzve edhe me punëm dërtu. Unë nuk jam kundër dërtime. Ashtë të vërtet që janë zhvillu tokat bujqësore, vetëm këtë në thuaj, tokat bujqësore në tokë ndërtimore. Qoftë për interesat qytetarëve, qoftë për interesat vetanake. Ka zgjerim, sepse numri i banorëve të komunës Vitijës është shtu në qytetin e Vitijës. Ka zgjerim të teritorit. Nuk lejon ligji me pas zgjerim vasisht për numrit banorëve ta lejon edhe hapësirën, ta lejon edhe hapësirën për pjetë dëmën që të shkuat për realitetin, jo për ligjin. Do më thonë, asni vendim, asni herë nuk ka mujtë marrë me diskutu pa dhonë miratimin ministria. Gjdo miratim, që ka ministria, 10 herë ka shku në ministri, dheri sa në ka orë për miratim. Sepse nuk ka leju dhe më thonë përshkak se lidhët me numër të banorëve. Në regull është. Apsira, që shtruat. Për realitetin. Edhe une ka pas vejtë e politikijës. Zonë, do të repliku pa tjetër. Pa tjetër, edhe une ka pas vejtë e politikijës gjerimit të shkulesën bështë. Në fundit ja u vash kretë fjallën në Fjallën e mbojmë. Sa kam rritë pjesa e shpetukës që zhëru. Fjallën e mbojmë. A fëllë dje për zona për hartat zonale. Po, tash ku janë bon, që veç pak, ku janë bon hartat zonale, ku bon punimet për hartat zonale? A di ku janë bon, që të ka zhënë e ty? A ki Visar Demirin, a ki drejtor? A ki drejtor, u bon në Dors, nuk ka pasin gjëzim në Viti. Dhe më vonë kanë shku në Dors, kanë dojnë 3 det, kini bon hartat zonale. Po, e di bre që bon ato, bekem. Se hartat zonale në bekem, nuk jam të të folë për letër. Nuk jam të të folë për letër. Ti e konë Viti, i ke ledzu kanë ere letrat, për nuk e ke ledzu realitetin. Ashtë mirë me ledzu realitetin.